Përshëndetje, jemi në Lëndën Gjurshqipe, klasa e dytë. Tema është, shtojmë dhe heqim fjallën në fjalli. Atere, nga tema, ne e kuptojmë se do punojmë me fjallit. I rikujtojmë çfarë janë fjallit? Fjallia është disa fjallë të lidhura nga kuptimi me njëra tjetrën, krijojnë në një fjalli. Shojmë konkretisht. Qëfar shikojmë në këtë pamje? Një vogluse. Me emrin Mira. Mira vrapon. Ne kemi folur shumë për fjalit. Mira vrapon. Është një fjali. Qëfar ju kujton ju? Është fjalia e vogël. Apo jo? Në rastin konkret, kjo fjali përbëhet nga dy fjale. Krye fjala? Dhe kalzuesi pra, emri dhe veprimi. Mira është kjo vogëlushja dhe veprimi që po bën Mira është vrapi, pra jo po vrapon. Po hajde, le t'i shtojmë fjalë të tjera kësaj fjalie dhe të shojmë. Çfarë do ndodh? Do t'i prishet kuptimi apo jo? E shojmë në vazhdim. Një pamje tjetër. Por, tashmë është me kompletuar kjo pamje, nuk po tregon vetëm voglushen, qëfar po shojmë në tjetër? Qa jo është në një mjedis. Qëfar dalojmë këtu? Disa pemë, pra, një mjedis, ku kemi shumë pemë? Në një pyll. Atëherë, ku po vrapon Mira? Po hartojmë një fjali pyetëse. Ku po harton? Ne i pamë që Mira po vrapon. Po ku po vrapon Mira? Vetë fotoja të regon se është në një pyll. E shojmë pak me kujdes? Mira e vogël vrapon në pyll. Nuk kemi shtuar vetëm fjallën pyll, po kemi shtuar dhe fjallën e vogël. Pra, i kemi plotësuar kuptimin emrit Mira. Që si ju ka thëmë susja? Kjo është krye fjala në fjali. Dhe përveç asaj, i kemi plotësuar kuptimin edhe veprimit që kryen Mira. Ne jo vetëm që dim se Mira vrapon, por dim edhe vendin, pra po përcaktojmë edhe vendin ku ajo vrapon. Atëherë, një cilësi të Mirës, Mira është e vogël, Mira e vogël, dhe vendin ku ajo vrapon. E lexojmë të plot, Mira e vogël vrapon në pyll. Fjallët që në shtuam e plotësoj në kuptimin e fjallis, na japin edhe më shumë informacion. Ja pra, ky është roli këture fjallëve që ne poshtojmë. Shohim një tjetër pamje. Kemi përsëri voglushen Mira, por që fakt shikoni këtu? Ka ditë që ka ndryshe kjo pamje, apo jo? Kemi qenushin. Atere, hartojmë një pyetje për të marrë një përgjigje edhe më të plotë. Me kë po vrapon Mira? Ne i dimë se Mira e vogël vrapon në pyll. Po me kë po vrapon? Ne i tregon fotoja. E lexojmë fjalin. Mira e vogël vrapon në pyll me qenushin e saj. Atëherë cili është grupi i fjalëve që ne shtuam? Me qenushin e saj janë disa fjalë. Ja pra, e plotësuam edhe më shumë kuptimin, pra dhamë edhe më shumë informacion për Mirën. Jo vetëm që ajo vrapon, por përcaktuam edhe moshën me fjallën e vogël, dhe tjetër përcaktuam vëndin dhe me kë po vraponte. Mira nuk ishte vetëm, Mira ishte e shoqëruar nga qenushi i saj. Atëre, fjallët të cilat jashtoj me një fjallie të vogël, na plotësojnë kuptimin e kësaj fjalie. Cili është roli dhe njëri këtyre fjalve? Plotësojnë kuptimin e fjalisë. Pra, ato japin më shumë informacion. Shohim në vazhdim një tjetër ushtrim. Formojmë fjali dhe më pas i zgjerojmë ato. Për sëri kemi një pamje. Çfarë shikoni ju këtu? Një voglushe. Çfarë po bën ajo? Hajde, shpejt e gjetët, nuk e diskutoj. Voglushja po pikturon, po vizaton. Formojmë fjali.
Çfarë po bën Iona? Kjo volglushja e pamjes ton, ha? E kësaj fotoje e ka emrin Iona. Pra i vumë një emër. Është shumë mirë fëmiu, kam thënë her pasere, sa her do formoni fjali duke parë një pamje të caktuar, vëriu një emra personajëve, sëpse plotsojt kuptimi fjalis. Atëre japim një përgjigje. Iona po vizaton, vetë fotoja këtë na tregon. Një pyetje tjetër. Çfarë po vizaton ajo? Iona pra. Çfarë po vizaton? Marim përgjigjen. Iona po vizaton lule. Cila është fjala që shtuam në këtë rast? Fjala lule. Mirë. Çfarë bëri kjo fjalë në këtë rast? Na dha një informacion më shumë. Pra, jo vetëm që Iona po vizaton, po dhe çfarë po vizaton ajo? I shtuam kuptimin. Shtuam të tjera informacione tek fjalia Iona. Po e kompletojmë përshkrimin e kësaj fotoje. Një tjetër pyetje, mirë po vizaton, lule, po ku po vizaton? Marim përgjigje? Iona po vizaton lule në telajo. E dini ju çfarë janë telajot? Ja pra, telajot janë disa mjete pune të cilat përdoren për të bërë pikturat të ndryshme, i përdorin piktorët. Një nga mjetet e ndryshme të punës. Ja pra dhe fjalia jo në këtë tregon. Iona po vizaton lule në telajo. Cila fjalu shtua në telajo? Pra, ne tani po marim tjetër informacion se ku po i vizaton, se Iona mund t'i vizaton të lule dhe në mur, mund t'i vizaton të dhe në inflet formati, po mund t'i vizaton të dhe në një liber, pra, në shumë vënde mund të vizatonte, por fotone jana i kërkon të përcaktuar, sepse na tregon edhe vëndin, dhe ne duke shtuar fjallën në fjalli, po e plotësojmë përshkrimin e kësaj fotoje. Ja dhe një tjetër pyetje. Me se po vizaton? Iona po vizaton lule në telajo. Po me se po vizaton? Çfarë ju tregojnë? Pamja, çfarë ju tregon? Bojra uji, edhe ju keni përdorur bojra uji, jam e sigurt për këtë. Të gjithë fëmijët kanë dëshirë të përzjejnë në bojrat kur jedhin dhe disa pika ujë. Pra, pikërisht me bojra uji po vizaton Iona. Të shohim fjalin? Iona po vizaton lule në telajo me bojra uji. Ja, pra tashmë, me këtë fjali kaq të zgjeruar, hapasapi ne zgjeruam duke dhënë më shumë informacion për foton që shohim, ne bëmë një përshkrim me një fjali të kësaj fotoje. Cila ishte fjalia e parë? Iona po vizaton. Si quhet kjo fjali? Fjalia e vogël. Pra ka vetëm dy pjesë përbërëse, emrin dhe veprimin, krye fjalën dhe foljen ose kallëzuesin. Më pas, duke i shtuar fjalët të tjera, ne e kompletuam dhe e zgjeruam kuptimin e saj, dham të tjera informacione dhe arritëm te kjo fjali e zgjeruar. Tashmë, fjalia e fundit është fjalia më e zgjeruar, më e kompletuar, e cila na bëri një përshkrim të plotë të fotos. Me një fjali, ne mundemi të bëjmë përshkrime të fotove. Shohim një tjetër ushtrim. Një tjetër ose fjali të tjera do zgjeroj. Është shumë mirë të praktikohemi sepse e bëjmë më të lehtë pastaj ta përdorim. Në ushtrime dhe në momente të ndryshme. Çfarë shohim te kjo foto? Të gjithë ja keni dëshirë. Është një frut që piqet në stinën, në fund të stinës së vjeshtës ose vjesht edhe dimër. Po në vjesht, shega. Po në gotë kemi lëng shege. Ja pra, fjali rreth kësaj fotoje. I shohim bashk. Fjalia e parë, ami pi, ami është një voglush. Çfarë bën ami pi? Fjalia e vogël e zgjerojmë, sepse kështu është dhe kërkesa. Ami pi lëng. Po, sepse në pamje kemi një gotë me lëng shege. Mirë. Ami pi lëng frutash. Frutash të shegë, fëmi. Pra ami në këtë rast po pi lëng frutash.
do bëjmë diçka tjetër me fjalin tonë, fjalinë tashmë të zgjeruar. Shko çfarë kam bërë? Ani e kam darë në një etiketë, kam vendosur një kuadrat. Pi, edhe këtë fjalë kam vendosur më vetën kuadrat. Lëng, frutash, pra, se cilën fjalë në fjali, e kam shkëputur, e kam darë dhe e kam vendosur në kuadrate të ndryshme. Çfarë kam bërë në këtë rast? Ndarjen e fjalisë në fjalë. Do shohim edhe në grupe fjalësh sipas kuptimit. Unë kam formuar disa etiketa. Kështu do t'i njihni ju këto kuadrate tek të cilat futim fjalët që përbëjnë një fjali. Kam krijuar disa etiketa, pra fjalin e zgjeruar që ne krijuam hapas hapi i ndava në etiketa. Ja dhe një tjetër model. Çfarë shohim këtu një vogluse? Po këndon, del zëri, po çfarë ka përballë ajo? Ekranin e televizorit, ka televizorin. Krijojmë fjali. Në fillim do kemi fjalin e vogël, më pas do ta zgjerojmë. E shohim. Sara, voglushja e ka emrin Sara. Sara këndon. Këtë na jep fotoja. Fjalia e vogël me dy fjalë. Po mirë, më pas. Sara këndon para televizorit. Pra, këtë na tregon fotoja. Atëre ku po këndon Sara? Për para televizorit. Do ndaj fjalin e zgjeruar në etiketa. E shikojmë, Sara më vete është emri. Këndon është veprimi që bën Sara, folja e themi ndryshe, më pas vendi ku këndon Sara, pra është një grup fjalësh para televizorit. Ja, çfarë bëra? Ndava edhe këtë fjali në etiketa. Ne mundemi të bëjmë edhe ndarje të fjalive në etiketa, po përse do të na shërbej, do ta shohim te fjalitë në vazhdim. E shikoni fëmijë? Mirë, vazhdojmë me tjetër ushtrim. E kundërta e ushtrimeve që bëm deri tani. E shikojmë pak? Heqim fjalë nga fjalit. A mund të heqen të gjitha fjalët? Ta shohim, hapasapi. Atëra. Unë në shëtis nga liçeni të dielë me motrën. Kjo? Është një fjali e vogël apo e zgjeruar? E zgjeruar. Ka gjithë këtë informacion brënda, jo vetëm që tregon se unë shëtis, ose vetë kush na i ka formuar këtë fjali shëtit, por tregon vendin, tregon ditën, tregon edhe me kë është shoqëruar. E shohim pamjen? Ja, fotoja. Pra kjo fjali na ka përshkruar këtë foto, një vogëlushe, e cila dorë për dore shëtit nga liçeni. Kemi pamjen e liçenit. Po kur shëtit ajo? Të dielë. Atër, do ndajmë fjalinën në etiketa. E mësuam të kushtrimi para ardhës. Unë më vete shëtis, më vete është folja. Kur shëtis nga liçeni, një grup fjalësh. Kur shëtis të dielën, me këshëtis, me motrën, pra bëmë ndarje të fjalës në etiketa, të fjalisë në etiketa. Tani, do t'i heqim një nga një etiketa dhe të shohim, a do t'i prishet kuptimi fjalisë apo jo? E shohim. Heqim etiketën e fundit, me motrën. Cila fjalina nge, cila fjalina unë formua, do me thënë, si në mbetin e fjalia tani, cilët fjalë mbetën atje dhe ajti lexojmë, a do ketë kuptim kjo fjali pa etiketën që në oqëm, pa këtë grup fjalësh? Unë në shëtis nga liçeni të djelë. Sigurisht që ka kuptim, si mendoni, ka kuptim e sigurt, ja pra nuk ju prish kuptimi. Një tjetër etiketë, këdo heqim, të djelën, pra këtë grup fjalësh këtu. E shohim fjalin? Unë shëtis nga liçeni. Ka kuptim? Po, ka kuptim, pa tjetër që ka kuptim. Një tjetër etiket, nga liçeni. E shohim fjalin që ngelet? Unë shëtis
Ka kuptim kjo fjali? Po, ne kemi mësuar dhe pikërisht kështu në këtë formë, kjo quhet fjalia e vogël, fjalia më e vogël. Ja pra, ka kryefjalën unë dhe veprimin foljen që bën kryefjala shëtis. Arritëm në këtë formë, e që oqën disa etiketa. A ja prishëm kuptimin fjalis tonë? Jo. Po çfarë ndodhi duke e qërë etiketat? Ne oqëm informacion, pra e thjeshtuan fjalinë, la më hap pas hapi, shumë më pak informacion se sa kishim në fillim të fjalia e zgjeruar. Unë shëtiz nga liçeni të diel me motrën, pra kishim gjithë informacion, dhe në fund geli vetëm unë shëtiz. Atëherë, nuk u prish kuptimi fjalis, por thjesht iku informacioni i tepër që kjo fjali na jepte, pra për shkrimin që kjo fjali i bënte kësaj fotoje. Mirë, dalim në përfundimin. Disa fjalë ne mund t'i heqim nga fjalia dhe fjalisë nuk i prishet kuptimi, por, ka dhe fjalë të cilat nuk mund t'i heqim, sepse po t'i heqim, fjalisë i prishet kuptimi. Dhe fjalët që nuk mund t'i hiqen janë fjalët kryesore, folja ose krye fjala. Vetëm tek fjalit të nxitse, ju kujtohet mësimi që kemi folur fëmi, vetëm tek ato fjali, kemi fjali me një fjalë. Shko, ajdë, puno, vrapo, dhe përfundojnë me shenjën e piksimit pikë çuditse, vetëm në këtë rast ne mund të kemi fjali të vogël të përbër vetëm nga një fjalë. Në rastin tonë, ne nuk mund të heqim akoma etiketa, se për ndryshe, kësaj fjalie do t'ja prishim kuptimin. Mirë fëmi, pak nga pak po vim në fund të mësimit dhe si gjithmonë rubrika e fundit është detyrë shtëpie. Çfarë do të bëni? Shkruaj tre fjali të vogla, më pas zgjerojini ato. Mundoni të jepni sa më shumë informacion, pra t'i zgjeroni me nga 2-3 grupe fjalësh më pas, sepse dhe fjalitë do dalin më të bukura. Mirë, atëre ju falenderoj që ju kisha pjesë. Miru pafshim!